Jennifer Lopez pranon se ishte e frikshme të ishte vetë me këtë verë. Në një intervistë të re të kryer me komedianin Nikki Glaser për revistën Interview në 10 shtator dhe të publikuar të mërkurën 9 tetor, Jennifer Lopez, 55 vjeç, foli për mentalitetin e saj gjatë kohës së kaluar jashtë vendit dhe në Hamptons në muajt përpara se të dorëzonte kërkesën për divorc nga ish bashkëshorti Ben Affleck. Duhet të jem si, duhet të largohem dhe të jem vetëm, duhet të dëshmoj vetes se mund ta bëj këtë, tha aktoria e pandalshme. Po është e vështirë, tha ajo për Glas. Kur Glaser e pyeti për përvojën, ndihesh e vetmuar, e panjohur, e friksuar, ndihesh e trishtuar, ndihesh e dëshpëruar, por kur ulesh në ato ndjenja dhe thua, këto gjëra nuk do të më vrasin, është sikur në fakt unë jam i aftë për gëzimin dhe lumturin vetëm, tha Lopez, e cila e kaloi pjesën më të madhe të verës së saj, përveç Affleck, 52 vjeç përpara se të përfundonin zyrtarisht martesën e tyre. Ti jesh në një lidhje, nuk më përcakton mua. Unë nuk mund të kërkoj lumturinë tek njerëzit e tjerë, shtoi ajo. Unë duhet të kem lumturinë brenda vetes. Unë thosha se jam një person i lumtur, por ende po kërkoja diçka që dikush tjetër ta plotësonte dhe është njësoj si jo, në të vërtetë jam mirë.